Çfarë lloj tipa djemve të meshkujt të pëlqejnë? Meshkujt që kanë kanë fuqi mendore. Jo fizike, si sikur të bildera ato. Po edhe fizike ka pak po. E dita. Jo bashkë me kanë ashtu krejt këtu. Po jo, është fuqia e mendjes, është fuqia e vullnetit për punë, për jetë edhe